Tani ndrojmë temë, kryeministri i Kosovës Albin Kurti sot do të marrë pjesë në forumin strategjik të Bledit për në Sloveni. Kurti ka udhëtuar gjatë ditës së djeshme. Në kadër të pjesëmarrjes së tij në këtë forum, ai mbrëmi ishte pjesë në darkën e punës së ftuar nga kryeministri i Slovenisë Robert Golob. Ndërkaq sot do të jetë pjesë e një paneli të diskutimit së bashku me liderët e rajonit, si dhe do të zhvillojë disa takime bilaterale. Paneli këtyre liderëve do të fillojë nga ora 14:30. Aty veç Kurtit folës do të jetë edhe Rama, Bernabeq, Abazovic, Kovacevski e lider tjerë rajonal. Kryeministri Kurti sapo qëndron nën marginat e forum.